Të deklaroni se keni patur dhe keni marrëdhënie shumë të mira me SBA-n, por nga ana tjetër SBA duket se nuk i ka marrëdhënie të aq të mira me aleatin tuaj në këtë aksion opozitar me zotin Berisha. Mos ndoshta ndodheni përballë dy zgjedhjeve të vështira, cili ka qenë mesazhi i zonjës Kim pas takimit që zhvilluat në selinë e Partisë Lirisë. Tani unë nuk mund t'jo flasë se cilat ishin mesazhet e zonjës ambasadore, sepse ata flasin vetë kur kanë diçka për të thënë. Por unë mund t'ju them se çfarë unë i thash zonjës ambasadore për këtë çështje që t'jeni ju të qetë, sepse unë e kam këtë të mirë që unë ato që i them për takimet mbyllur, ato i them edhe në të hapura, edhe kjo është jo, e mira që kam unë. Unë thash edhe një herë mendimin tim që kam për çështjen e shpalljes non grata zotit Berisha, ashtu si kurse i shpreha dhe bindin time që kjo në radhë parë është vepër e Lulzim Bashës dhe Edi Ramës bashkëpunim, pasi Lulzim Basha gjithë vendimet e gabuara që ka marrë në koordinim më parë me Edi Ramën, siç ka qenë bojkoti reformës drejtësi, siç ka qenë çështja e djegjes mandateve dhe falja e gjithë parlamentit dhe institucioneve të pavarura e Tiranës, siç ka qenë edhe çështja e faljes tavolin gjithë pushtetit vendor dhe asë mos regjistrimit në datën 13 tetor që e caktoi Lulzim Basha dhe për cilin u mora gjithë atë vetëm për të shmangur konfrontimi midis dy palëve dhe njëkohësisht edhe për të krijuar mundësinë për zgjedhje gjithë përfshirëse lokale në mënyrë që Shqipëria të merrte çelën negociatave që atëherë pra në tetor të vitit 2019. Pra gjitha këto vendime ja ka faturuar zotit Berisha dhe ky është një akt edhe një vendim ishte bashkuar, cilin nuk kemi përse ta diskutojmë. Por njëkohësisht seriozisht i thash që i thot në Washington që paktën unë personalisht e vlerësoj efektin pozitiv të këtij vendimi për të cilin as nuk kam qenë dhe as nuk jam dakord, sepse nuk e vlerësoj si të merituar edhe proporcional, se pa një vendim të tillë do të kishim përsëri Lulzim Bashën kryetar të Partisë Demokratike. Kjo nuk është një sekret. Por ajo që duhet të sqaroj është që ne nuk bëjmë zgjedhje midis Zotit Berisha dhe Amerikës, midis Partisë Demokratike dhe Amerikës, midis dikujt tjetër dhe Amerikës. Ne kemi programin ton si Parti e Lirisë, si cili është 100% i pavarur, edhe nga vetë Partia Demokratike. Ne respektojmë vendimet që marrin antarët, simpatizantët, votuesit e Partisë Demokratike apo të çdo partie tjetër, nuk ndërhyjmë në proceset e zgjedhjeve të tyre dhe njëkohësisht ne qëndrojmë programit ton për të përmbushur 100% detyrimet tona ndaj partneritetit strategjik me Shtetet Bashkuara, për të përmbushur 100% të detyrimeve tona si vend antar i NATO-s dhe njëkohësisht për të përshpejtuar me ritme maramëndëse të gjithat reformat prioritare, sidomos në fushën e sundimit të ligjit të luftës kundër korrupsionit dhe të krimit organizuar, që janë kyçe për çelën e negociatave dhe për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe për këto çështje ne shohim edhe partneritet me Partinë Demokratike dhe me çdo forcë tjetër opozitare. Kështu që nuk kemi asnjë arsye të bëjmë një zgjedhje të tillë dhe jemi tërsisht të bindur që Partia Demokratike është një parti gjithashtu e përkushtuar për t'ju përmbajtur këtyre qëllimeve. Pra, partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara, përmbushjes detyrimeve për antarësimin e Shqipërisë që buren nga antarësimi i Shqipërisë në NATO, dhe përshpejtimi i reformave për integrimin evropian të Shqipërisë.